Un pesë se më qitesi e kështu, me e mush. Me më qitesi e vëzhdo. Me kësaj mja mush për për 10 minutat e pikaj. Sot nga qa gjerum, për shemë allun e pështova një paqet. E pështova një paqet. Bën haje ditë të tjera. Ta i mësoni që ka kuqin që atërë se mësë është ti lakë të qefë shiva, mos për lagëne. Mamo. Ua juve! O punëtore. Kuje be? O punëtore. Shkodrone, me kënë shkodrone të anaj banë. Qështë në këtë shpejt tjera? Me kënë shkodrone të anaj banë. Për tjetërin që të që shma tha pupa më një. Që shma tha më. Që lasi din shprejet. Qa ti për kjo? Qa shprejet më? Qa di ti për shprejet? Ja di pupa për shprejet. Pyte pupa. Sa i di? E ja, për shkojmë Dubai në dyja. Kur dush? Së kja tha jo presa të. Veç adresin në i qënë, në i dërgonë adresin. Pa, mos në në telefonin. Ja, ja. Ha? Me ponu zvima të veç për qef, ha? Ju pëde? Hyu në ban VIP atë. Ha? Dubai, shkojnë a e vizitojnë a Katarina. Ma ka firmën të Katarina. E veç që dërgën adresën, kur të zbritmi në aeroport, veç në kalëzën ka dhe të shku. Ti më s'kini u i marë, taksin në lënë, i thu bje i deqëtëm. Jo taksi, jo, Lexus. Lexus, o, falë, falë. Nuk e di më lau me kënë këna atë bëjmë këna. Ua, kur të vina me Emirates. Kjo rënërt, kjo rënërt, bë. Kjo në kur që di edhe private jet me nga përma të. Kjo dy truna i ka, bë. Se ka veç një, po dy i ka kjo. Kjo e ka trunin tjetër? E ka në gjerë jashtë. E ka në... Ata se ka në përdërim, ata vizë në rast të kështë e gjente. E rast nevoje. Shto Katarina? I thasha, e ki pa bia të, në tha një dy po. Alla i le këtë i shetë bërë një të falja. Pa, pa. Edhe që t'ja ka i pije pi meja. Lese ato pije t'i kanë shtrajt, apo? 7-0, 8-0, një kafe, thonë. Kërë është më i madhë, 7-0, se kanë 7-0, sa? Kafe, kafe. Kafe? Me marë kafe në dorë. 7-0? Wow. Pas kanë të pru. Pas kanë të pru. Shumë shtrejnë, po. Kja parë në gjithë 30.000 euro. Ja. Mune të kalojë real estate. Të me, ma mija. Një shqitje e bënë edhe qabë edhe. Ja bëjmë papa Dubaj. Ishtë të fëllë me ca quna që kishin ardhë me Noizi. Ku? Dubaj? Pe... Si a bëjnë shqiptarë, që do më të mirën. Si ndërësën shkapena kështë do vizë më të mirën. Ja, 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 ishim të fëllë për këshu. E ki po Noizi në Dubaj, apo? He? Noizi në Dubaj, që po thu. Jo, Noizi, se kam taku, po më kanë ftu, po si shkosha, unë atyrem. Ja, unë i Noizi në kom po 2-3 atje në Zvizër, në koncert. Pa i Noizi nuk delë kështu. Vjenër i përqef vetë, nuk delë të këteja ne. Noizi e baba. Pa. Baba e stradës. Me dalë këtu, ose atje jo delë të punë të veta. E rrimë hotel. Shka të më zonë, kështu isha fjet një një orë para i fëtore. Pa, unë kisha fillu kështu. Kisha fillu në një kompani. Se kisha lëmë punën ti me bësha punë të dytë. Это еще что-то